Analisti dhe njësi i zhvillime me politike në rajon Dushan Janjic ka folur për raportimin disa dit më par në Komitetin për pun të jashtme të Senatit Amerikan, ku Derek Sholet dhe Gabriel Escobar ju përgjigjën pjëtjeve të senatorve rrëth situatës së siguris në Balkanin përndimor dhe procesit të dialogut Kosovë-Sërbi. Si pas e Janjic, ajo qfar ka më shumë rëndësi të interpretohet nga deklarimet e Sholet dhe Escobar është konteksti. Amerika është ngopur nga lojrat e Prishtines dhe Beograd në gradit, deklarojë analisti serb. Duke folu për asociacionin e komunave me shumit serbe, Janjic u shpresë se po të ishte në pozitën e ekspertit kosovar apo qytetarit Kosovës, do të ishte i shqetsuar për atë që a i e quan loj dhe propagandë me modelet e reja të asociacionit. si pas ti, mesajji politik i Shëbaz dhe Skobarit është edhe që të ndalojnë këto lojra. Njësi zhvillimeve politike në rajon deklaroj gjithashtu se Shëbaja është e shqetsuar për sigurin në veri, tani dhe pas një qershorit, edhe u shprej se lista serbska mund të organizoj protesta masive dhe ngritje barikadash. Nga kjo pike kuptoj e misarin e skobar, Amerikanët janë te për të shqetsuar që procesi normalizimit është afer fundit, por nuk po funksionon, u shprej janjitsh.